Drejtoria e shërbimit të mbrojtjes Vedelina Ibrahimaj deklaroi se plani operacional antiinformalitet do të vijojë me strukturën e monitorimit në terren si dhe kontroll nga zyra për të vlerësuar ndryshimet në vetëdeklarime. Sipas të dhënave të raportuar nga administrata tetimore, gjatë muajit shtator strukturët e monitorimit në terren kanë kryer 1905 kontrolle nga të cilat janë konstatuar 574 shkelje të legjislacionit tetimor, 110 tetim paguesin penalizuar për shkeljen e mosleshimit të kupunit tetimor. Drejtoria e përgjithshme të tetimave që prej datës 4 korrik ka filluar planin operacional, ku gjithsej janë ushtruar 6200 kontrole në gjithë territorin e vendit. Vetëm gjatë muajit shtator janë kryer 1900 kontrole. Për rastet e mosleshimit të kuponit të parë, janë penalizuar 110 tetim pagues. Nga këto, pjesa më e madhe e shkeljeve ka rezultuar në rajonin qendror, por një pjesë një numër i madh është shfaqur edhe në rajonin jugor, ashtu edhe në rajonin berior. Ne synojmë që të ndërgjegjësojmë biznesin në mënyrë që ato të vetë deklarojnë, nuk është qëllimi jon të penalizojmë subjektet, nuk është qëllimi jon të vendosim gjoba dhe të mbyllim subjektet. Për të gjithë periudhën 4 korrik 30 shtator, sipas njoftimit nga tetimet janë 587 tetim paguese penalizuar për shkeljen e mosleshimit të kuponit të imorën, nga të cilët 336 subjekte nga sektori bar-restoranteve.